situatën me ta kallëzu. Zemra, ai është point of view-ja që ai ta shpjegon ty dhe ti shikon si një person i jashtëm që je këtu brenda, që si ke parë gjërat dhe situatat nga jashtë. Tash unë e di shumë mirë situatat tjera se si i kam përjetuar unë dhe si qysh tek. Ti nuk e di çfarë ka ndodhur mes meje dhe ti, nuk çfarë është thënë tërërë. Ti di versionin që të ka thënë ai ty. Dhe unë jam me këtij mendimi, dhe çfarë me këtë isha këtu, më thot, ti ke besim tek unë, i thash, jo, ai thash jo, jo, troç. As unë s'kam, e di, jo. Dhe prandaj tash që po kaloj, i thash s'kam besim as tek ty, as tek ty. Ai se mirë, tash unë mund ta them gjithë ditën atë. S'ka lidhje. It's not true. Fare. Dhe është diçka që ai e ndjek në atë mënyrë, është çështje e tij. Unë mund të ndjek kur ka të drejtë, kur nuk ka, nuk ka. Kaq. Dhe çështja e skemës që ndodhi për jashta, unë i thash dhe Anxhelës e kam thënë dhe atij. Unë nuk di këtë besoj, sepse unë nuk kam qenë pjesë e gjës. Gam, ty nashta të konvenon me shku përpara me këtë sen loj, për shembull me këtë aleancën me Mirës të nevene, Nuk jam me aleatën Mirit. Po, amo, jo, me aleancën unë e thëm edhe veç me faktin Dhe ja që kam rrini thënë dhe ka njerë atij, bashkë. Jo, unë mund të rri bashkë gjithë ditën me të moj, s'ka lidhje fare, ne jemi okay, nuk ka lidhje. Problemi është që ne nuk jemi aleat, unë e kam thënë dhe atij. Unë nuk kam se të jem aleat me ty, në momentin që unë kam konflikt interesi me këtë, me këtë, me këtë, me këtë. Ata dy s'kan qenë terezi bashkë sepse ajo ka shok edhe Eugjenin. Kupton? E thjesht. Unë që se kam konflikt interesi me ty, një aleat, për shembull, nëse Stina rri me Malin, Stina nuk rri dhe me Malin dhe, okej, komunikon me mirë, po dhe me Malin dhe me Loren edhe me Selin, kupton? Që ka konflikt. Po qa është seni se që unë menoj që, a dim veç po ta them tem, ai me një guri që mi kap tre zogj, ty, Selinën edhe Loren. Po, ngam. Ati, s'po di qysh me Po ti e ta kupton thënë. që mos më ka pas kurrë në Të rreth. vesh një sekond. Dhe ai e din shumë mirë. Në qoftë se ai e kish bo një aleancë veç me Selinin, edhe me shku përpara me qatë aleancë, Po okej, tha, don me unë marrë besoj prit veç vetëm një një. sekond. A tha kështu? Prit veç një sekond. Ndryshe thot, ndryshe bën. S'ka Tash, rëndësi. veç një sekond, prit. Ai dredh situatën, ai për shembull, në qoftë se kish shku për shembull, thot, okej, thot, unë a din vendos me të pas ty aleatë dhe vazhdon veç me ty, i vazhdon një aleancë dhe ju vazhdoni në lojë veç me ty, është gjatë që okej, është okej, po ti në momentin që po këqyr me shtin lojë, Selinin, po këqyr me shtin lojë, nuk të shtim, po këqyr për shembull me shtin lojë Lorën, po këqyr me shtin lojë Loren, edhe po këqyr me do me thonë, me një gur, me fut zica, jo mes juve, ama do me thonë, vesh mi ju pas aty dhe adin, me shku të njëna mi thonë, jo se une kam mirë me ty, adin, une kështu, ana ne, ta e shkon të tjetra, po të në para të trijave, këtë thot, jo, se une Selinin e kam, adin, Selini, une besoj vesh të njëna, besoj vesh të Nuk ka rëndësi e pjesë. Unë